بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Hoca Allah të ndëruar dhe ju vëllezër të dashur, sot e përcjellim nga kjo dynja njërin prej gjematrive të gjamiave tona, një prej babalarve të shokve ton, një prej besimtarve që gjykojmë dhe vlerësojmë ne të devotshëm, i cili ka rritë dati namazit, agjërimit, adhurimeve që i ka pasë obligim ka shë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe si kurse gjithë në edhim, çdo gjë që ka fillimin e vetë, e ka dhe mbarimin e vetë. Haxhiu i nderuar, Haxhi Hajrizi, dje e kishte pas momentin e fundit të jetesis në këtë dynja, dhe sot na e vendosëm në stacionin e fundit të kësaj dynjoje, duke lutë Allahun e madrishëm që këtë varë që e kemi vendosë këtu, të më një bashkë, për bashkëve gjenetit, familjes ngusht, Allahu që afreskon zemën me sabër dhe gajret, dhe gjithë miqve dhe dashamirve që e ka njofë përsa afërmi, atyre që ka njofë diken prej bive të ti, familjes të ti, Allahu gjithashtu jep sabër dhe gajret, dhe lusim Allahun e madrishëm që këtë dhe gjithë besimtarët edhe neve, në ka plën me mshirën e ti e isha Allah të në bën bashkë, që shqit për nga merit Allahu a.s. në gjendë të redosë. Si që ta dhe hoxha inderuar, Talha Efendiu, dhe thot, vdekja është një fenomen të cilë nuk i ikë asë kush për neve. Ajo që është shumë më rëndësi, ne sot kur flasim për haxhiun, flasim për një besimtar të devotshëm si pas gjukimeve tona, dhe besojmë dhe shpesojmë dhe lusim Allahun që Allahu ta shpërblend për mundin dhe angazhimin e ti. Ajo që është mësim për neve që imi gjallë është që ne këtu dvim me dy torba. Një torbë të rëndë, ajo është torba e veprave të mira, dhe një torbë të lehtë, ajo është torba e hakit ndaj njëri tjetrit. Lëzër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, para se me falë gjenazën besimtarve, i pyet ke filani i vdekuri mos i ka borxh dikujt. Pse? Sepse për me dhon mesajin dhe porosin mu edhe ty, neve që jemi këtu në këtë varim, se mundesh me shku të Rabbul Alemini me gabime dhe mëkate, që aj me rahmetin e ti i falë. Ama, nëse shkojmë na të Rabbul Alemini me haken dhe njëri tjetrit, ata nuk na i falë nëse na nuk ja bëjmë i halal njëri tjetrit. Andaj gjithashtu për nga meri sallallahu alaihi wasallam është porosi për mu edhe për ty, për secilin që jemi këtu, që të kemi të japim rëndësi dhe vëmendje hakut njëri tjetrit, vllau ndaj vllau të tij, se thekë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kërkoni halallak në dynja, se e një gjallë, se në ahiret halallaku bëhot me sevapë dhe me gjunahe. Andaj, nëse na sot e kemi zemrën e pastër ndaj njëri tjetrit, atë në vorë shkojmë me një strajcë të lehtësuar, e në ngelen vetëm strajca dhe torba veprave të mira, edhe fitojmë rahmetin Allahu subhanahu wa ta'ala. Që e lusim Allahun e madhërishëm, haxhiun ton të dashur të nderuar, ta kaplon me rahmetin e ti, juve të gjithve që keni ardhë për ta kryer këtë obligim, Allahu ju shpërblen me shpërblimet e ti atë mëdha, e keni parasysh të haxhiu ndrej jetë, i sprovuar me këtë sprovën e kësaj fundit, na e lusim Allahun të këtë panuar si shahid, që është njëra prej gradave të larta me të cilat Allahu e gëzon besimtarin këtë dynja, inshallah ta'ala e gëzon me shpërblimet e ti edhe në ahiret, do t'ju shpërblet, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.